Për të folur pra për të rejat që na vinë nga SPAK, ku sot ka nisur procedimin penal për çështjen e 21 janarit pas vendimit të gjykatës së lartë, por edhe për çështjen e inceneratorit të Tiranës, ku sot ka patur edhe disa urdhër areste. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Eugen Beçi, ish prokuror, mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Mirëse erdhe në NOW, Anduena Labani, gazetare, MCNTV, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Mirë se erdhe, Indrit Sefa, jurist, mirëmbrëma, zotin Sefa. Mirë se erdhe. Ndjekim fillimisht materialin që ka lidhje pikërisht me këtë që sapo përmenda, pra me çështjen e 21 janarit dhe me faktin që sot SPAK ka nisur procedimin penal pas vendimit gjykatës lartë. Ndjekim. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka nisur hetimet për dosjen e 21 janarit të vitit 2011, ku mbetën të vrarë 4 persona të cilët ishin duke protestuar përballë kryeministrisë. Ky hetim vjen fill pas vendimit të gjykatës së lartë që kërkoi rihetim të çështjes nga ana e prokurorisë së posaçme. Prokuroria e posaçme bëri me dije sot se ka regjistruar procedimin penal numër 138 të vitit 2024 për veprat penale. Vrasja në rrethana të tjera cilësuese e kryer në bashkëpunim kundër dy ose më shumë personave dhe në mënyrë të rrezikshme për jetën e shumë personave. Shpërdorimi i detyrës e kryer në bashkëpunim si dhe kryerja veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës e kryer në bashkëpunim. Më herët prokuroria pati vendosur të mos regjistronte procedim për 21 janarin, por familjarët e viktimave ankimuan këtë vendim dhe kundërshtuan këtë institucion. Ndërkohë, 29 mars të 2023-shit ishte gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ajo e cila vendosi mos pranimin e kërkesës së familjarëve dhe dhënien e të drejtës për SPAK që të mos e merrte përsipër dosjen. Motej apeli i gjykatës së posaçme la në fuqi këtë vendim dhe rrëzoi ankimin derisa çështjen e mori në dorë gjykata e lartë, duke vendosur pro familjarëve të viktimave të 21 janarit. Vetëm disa orë pasi prokuroria e posaçme regjistroi dosjen, ish-ministri i brendshëm i asaj kohe Lulzim Basha deklaroi se do të vihet në funksion të drejtësisë ku do të paraqitet përpara prokurorëve të SPAK për herë të parë. Hetoi gjithçka plotësisht në mënyrë të paashme dhe profesionale. Ky ka qenë mesazhi im në këto 13 vite, ky mbetet mesazhi im dhe natyrisht në funksion të këtij mesazhi kam qenë dhe mbetem në dispozicion të çdo akti të drejtësisë për të bërë zbardhjen e plot dhe drejtsinë e plot për 21 janar. Protesta e 21 janarit u thirr nga opozita e drejtuar asaj kohe nga lideri socialist Edi Rama, ku protestuesit u përplasën me forcat e policisë dhe gardën e Republikës. Kjo e fundit hapi zjarr duke lënë të vdekur në vend Ziver Veizin, Faik Myrtajn, Hekuran Dedën, ndërsa Alex Nika ndroi jetë disa ditë më vonë si pasojë plagëve të marra. Kryeministri asaj kohe Sali Berisha akuzoi rivalin politik për një putë shteti ku fillimisht deklaroi se viktimat ishin qelluar nga një distancë afërt me çadra e stilolapsa pistolet.